Në fakt, për t'ju rikthyer paksa edhe deklaratave apo asaj çfarë pritet nga Aleksandar Vučić, në fakt dua t'ju pyes çfarë do të thotë për ju kërkesa e hapur për një shpërbërje të NATO-s dhe tërheqje të gjitha bazave amerikane nga Evropa, e thënë nga një ministër i Vučićit. Po kjo nuk është për mu çudi, sepse këto deklarata ne kemi dëgjuar edhe më herët. Edhe mos harrojmë se Rusia ka një ndikim të jashtëzakonshëm në Serbi, në gjitha strukturat apo në gjitha fushat e jetës publike në Serbi, po kryesisht në strukturat e sigurisë atje. Mos harrojmë që Serbia, Rusia më falë në Serbi e ka dhe një bazë për mahmojave në rajon, e cila kamuflohet si bazë apo qendër humanitare, mirë për realisht, ajo bazë shërben për kryesisht për inteligencë, po edhe për aktivitete kundërlishme nëse e krahasojmë mbi bazën e randit ligjor dhe kushtetues në këtë pjesë të Evropës, po për qëllime kryeput dhe agjenda të Rusisë. Pra, kjo deklarat nuk është për mu që ditë, kër e kemi parasysh se e kemi të zonë një ish drejtor të shërbimit inteligent, një ish ministr punët jashtme, cilët e adhurojnë Vučićin. E kemi një prezident në Serbi i cili fsheta zë edhe pse është mundu me kamuflu, mirë po kove të fundit nuk po ka sukses në kamuflim të politikave të ti proruse. E kemi një shtet i cili është i vetmi në Evropë me përjashtim të Belorusis që nuk i ka vu sankcione Rusis. E kemi një shtet i cili ka ofru shumë ushtarë në kuadrë të Wagner grupës apo edhe njësive tjera të cilat luftojnë në Ukrajinë në anën e Rusis. Pra nuk është për mu që di, kur i kemi gjitha individ dhe cilët arritën më të madhe e kanë takimin me Putin. Pra është edhe ata që kanë qenë tash, po jam shumë i sigur se dhe nga kanë qenë shumica pjesë marrëve në atë takim që u përmend, po sigurisht se gjithë ata kanë qenë në një formë apo tjetër të lidhur me Rusinë dhe interesat geopolitike dhe geostrategjike të Rusisë. Në këtë aspekt është evidente që është edhe ministri i vetë Vučićit. E mos flasë që edhe Vučićit, sepse Vučićit ka tentu të në kohën, po tentën që të kamufloj këtë afinitetin e ti ndaj Rusis, mirë po përshirë që nga njëherë nuk po mundet, sepse po duhet me ndërmarë veprimet cilat po e shpërfaqin Vučićin e vërtet. Atë Vučićin i cili ka qenë, e ka fillu karjerën me grupe huligane. Atë Vučićin i cili ka dalë në skenë si vullnetar në luftë në Bosnë, mirë po për shpati ti që ka ditë anglisën dhe ka kalu me njerë është avancu, është largu për i frontit, a i Vučićin që ka qenë ministrin në Krivicit, a i Vučićin cilin po e shojmë gjithë dhe ditë e më shumë.